Zonja dhe zotrin, përshëndetje të gjithëve, do t'jeni me mua si Burabitrin këtu në ABC Live nga ora 11 deri në orën 14 për të përcjellë tek ju zhvillimet më të fundit dhe për të diskutuar edhe pas here tema të ndryshme me të ftuarit që na bashkangjiten në panelin e ABC Live. Nisim fillimisht të programin ngjarjen e ndodhur mbrëmë në fshatin Grud e Re të Shkodrës ku një 47 vjeçar u ekzekutua. Prek tona u qëllua me Kalashnikov në lokalin e fshatit nga një person i armatosur që i tha edhe emrin e porositësit. Autori dhe një bashkautor që e priste me makinë nuk janë identifikuar ende nga policia. Një nga pistat ku pohetohet për këtë është dhe gjakmarrja. Ndërkohë do të kemi gazetarin Simon Shkreli me cilin do të kemi një lidhje të drejtpërdrejtë në këto momente për të na dhënë më tepër detaje. Simon, të përshëndes nga studio, cilat janë detajet e reja në lidhje me këtë ngjarje? Përshëndetje Zibora, detajet është bërë më pas ngjarjes është bërë shoqërimi disa personave të cilët dyshohet se mund të kenë lidhje me këtë ngjarje apo njohuri rreth kësaj ngjarje, por pa ndonjë rezultat konkret. Ende nuk kemi një pistë konkrete mbi të cilën poheton policia. Mund flitet edhe për fenomenin e gjakmarrjes, por fakti është se prek tonaj, sipas traditës zakonore, ka pas për të marrë gjakje dhe jo, pra nuk është se ka pas konflikte vetë viktimë ose shtëpia e tij, po përkundrazi, këti prek tonat janë vrarë dy vëllezër, ndërkohë që i treti ka vdekur nga vdekja natyrale dhe tashmë dhe i katërti, pra katër vëllezër të cilët nga shtëpia tonaj, nga familja tonaj nuk jetojnë më. Tre për shkak të vrasjeve dhe një për shkak të vdekjeve natyrore. Pra kjo le fut edhe më në, pra në një rrugë qorre të mishtu hetimin në lidhje me pisat e mundshme, pavarësisht tentative së policisë për të diskuluar diçka, ndoshta është ende herët, por që kemi të bëjmë një situatë mjaft të komplikuar, duke qënë se prek tonët jërë nëmbrarë dy vlezën, dhe vetë prek tonë nuk është se është rujtur, nuk është se ka pasur të mikshtuaj, ka lëvizur lirshëm, ka vjur aktivitetin e ti, punën e ti në ndërmarin ujësjelës kanalizime, duke qenë përgjegjës në njësinë administrative rrethina për ujësjelësin, edhe në konflikte për shkak të punës ka pasur. Po, nëse flasim për një nga pistat ku mund të themi për gjakmarrjen, a dihet ose ka personat shoqëruar cilët janë marrë në pyetje në policinë lidhe me këtë rast, duke marrë parasysh historikun që mund të ketë pasur i ndjeri me ndonjë familje ose person fizik konkret? Janë të gjithë personat me cilët dyshohet se ka pasur konflikte të mëparshme, janë shoqëruar, por deri tani pa ndonjë pistë konkrete dhe pa ndonjë me qënë se ngjarja ka ndodhur në një lokal në fshatin Grud e Re të Shkodrës, bëhet fjalë deri ku janë hetimet e policisë, janë sekuestruar kamera sigurie që mund të kenë pasur bizneset të ndryshme në zonë, ndonjë dëshmitar që mund të ketë parë diçka? Aty ku ka pasur, përveç personat cilët kanë qenë në lokal, së bashku edhe me viktimën prej tonaj, kamera sigurie në atë zonë nuk ka pasur, ka në zonë tjetër, por duke qenë se edhe vetë lokali është pak sa i veçuar në lokalet tjera të zonës së Grudës, ndodhet lokali jo shumë larg shtëpisë së viktimës, ku ai ka qëndruar së bashku me shokët e tij dhe me shoqërinë e tij, pothuajse çdo natë, kështu që vetë atentatori dhe së bashku me bashkëpunëtorin e tij, që dyshohet se kanë qenë dy persona, i kanë njohur mirë lëvizjet e tij, është futur në lokal, pasi ka qenë i maskuar dhe me armë zjarri Kalashnikov, ju ka kërkuar tjerëve që të spostohen duke qenë se nuk ka punë me ta dhe mësohet që i ka treguar, pra duke thënë viktimës, ti e di se na ke borxh, dhe ka qelluar duke lënë të vdekur në vend. Këto janë ato detajet që dalin nga hetimi, por edhe nga marrja në pyetje të personat, cilët kanë qenë së bashku me viktimën në të njëjtin lokal. Pra, personi që ka ardhur me objektiv të sakt, i qetë, ka studiuar mirë zonë dhe ka parë se nuk ka rrezikshmëri për të, duke qenë se është edhe zonë
periferike, zonë rurale e Shkodrës, nuk është shumë larg qytetit të Shkodrës, por lëvizjet në atë orë, në ato zona, nuk është se janë të shumë të shpeshta, pra ka pas një studim mjaft të mirë për të qelluar dhe për të kryer veprën për cilën është nisur. Simon, nëse referohemi ngjarjeve të mëparshme që kanë ndodhur në kuadër gjakmarrjes apo ngjarje të tilla kriminale, shpeshherë deklaratat e fëmijëve apo familjarëve të ndryshëm kanë nxjerrë në dritë ndoshta elemente të tjerë që e kanë çuar policinë drejt zbardhjes së një ngjarje. Në këtë moment që flasim, ka ndonjë prononcim nga familjar të afërm apo dikush që njihte viktimën? Jo, nuk ka një ndonjë prononcim nga familjarë, duke qenë se babai i tij në momentin kur ka ndodhur ngjarja, ndodhej në Dukagjin dhe është dërguar një automjet për ta marrë në Dukagjin dhe mësohet se edhe babai i tij ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në spitalin rajonal të Shkodrës për shkak të shokut që ka përjetuar, se tashmë djali i vetëm i cili ka mbetur i gjallë edhe ky tashmë është kthyer në viktimë, pra në dy vrasje, një vdekje natyrore dhe një vrasje tjetër, pra katër djemtë të gjithë të vdekur. Për shkak të shokut mësoca ka përfunduar në spitalin rajonal të Shkodrës të orës 3 të mëngjesit në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërkohë që djali i viktimës ndodhet në Gjermani ku është duke jetuar dhe duke punuar, pritet që të brenda ditës së sotme të vijë nga Gjermania në varrimin e tijatit. Familjar të tjerë nuk është se ka pasur prononcime dhe nuk është se ka ndonjë, themi kështu, indikacion, indicie për ndonjë çështje konkrete që mund të çojnë deri tek autori. Megjithatë do të ketë hetimi, por edhe shtrirja e hetimit me banorët e zonës apo dhe me të afërmit të tij, me persona të tjerë në kjo zonë, të cilët mund të bëjnë, themi kështu, një lloj zbardhje të kësaj ngjarje. Simon, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë në lidhje me këtë ekzekutim të ndodhur mbrëmjen e djeshme në Gruderë në Shkodër. Të përshëndes. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.